Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Përzdini vetëm këta tre për bërës dhe do pastroni tërstisht mëlqin dhe veshka tuaja. Detoksifikimi është shumë i rëndëstishëm për shëndetin tuaj në mënyrë që të nëzirë një jashtë trupit të gjithë organizma toksikë. Ushqimet janë një mënyrë shumë e mirë dhe efektive për këtë proces. Baza e këti toniku është panxari që përdore gjerstisht në Evropën lindore, është një perime e shëndechme dhe me shumë vlera ushqyese që ka fuqin të pastroj mëlqin, veshka dhe të përmjërsoj sistemin e tretjes. Kjo është një recetë rusit të cilët e kanë përdorur atë të gjithmonë, për të trajtuar probleme të ndryshme, shëndetësore si për të pastruar gjakun, për të përmjërsuar shëndetin e zorove të tjerë. Përgatitja e këti ilaci natural nuk kërkon dhe një përpjekje të madhe, sepse ju duhen vetëm pak minuta, por procesi i fermentimit a i po që do të marrë disa dit. Përbërsi që do t'ju duhen janë 4 panxarë, një lukë gjele kripë, U filtruar dhe opcionale është lukura e limonit, lukur portokalli apo një copë gjenge fil. Përgatitja, së pari lani panxarët, prini në kupë dhe më pas shtojnë ato në një në qelqi. Hidni në të ujnë e filtruar duke lën një cm bosh. Shtoni më pas kripën, lukurën e limonit, portokalli dhe gjenge filin përshie, si pas dëshirës, lidhe një enën me një copë dhe vendoste një atë në një vënd të erët në guzhin. Për 3 deri në pes dit, kontrolloj një gjdo dit për të heqo shkumën që kryon në si përfaqe. Procesi fermentimit përfundon atë her kur të një ku ka marrë një njërë të kuqe të thellë dhe ka kryuar fluska në si përfaqe. Më pas, mbulojni me kapak dhe vendosteni në frigoriferë konsumoni 120 ml dyherë në dit në mënyrë që të pastroni mëlqin, veshka dhe gjakun nga të gjitha lëndët e panevojshme. Panjari është një zhardho ki cili janë thuru shumë lavë për shkak të vlerave shë fantastike që ofronë për shëndetin e njëriut në praktikë, kjo perime në në tokës merë për saj vlerat dhe ushqyësit më të mirë dhe më të rëndëstishëm për organizmin. Kjo perime duhet konsumuar regullisht që të përmjërsoj funksionimin e trupit, performancë më e mirë fizike. Studimet kanë konfirmuar se lëngu i panxarit përmjërson forcën e njëriut gjatë aktivitetit fizik dhe je pati më shumë energji. Ky lëngë duhet pirë 90 minuta për para aktivitetit fizik, ndërko që efekti i jepe 2 dhe në 3 orë pas tretjes. Pesh më e shëndechme. Njërësit që hanë më shumë panxarë ose pinë, lëngun e ti regullisht kanë tendencen të bëjnë në zgjidhe më të mënqëra ushqimore. Faltyre, por edhe vlerave të rëndëstishme që ofronë panxari, Ruajtja e një peshe të shëndec trupore bëhet më e lejt. Tensioni ullët i gjakut. Panxari është një perime shumë e mirë për ullin e tensionit të gjakut dhe konsiderohet si një trajtim alternativ mjekësor nda hipertensionit. A i rekomandohet të konsumohet regullisht si një kur e rëndëstishme kundër tensionit të lartë. Qarkullimi i gjakut. Panxari ka tendencën të hapë e në të gjako dhe të përmirësoj qërkullimin e ti. Ky efekt vërret kur panxari konsumohet regullisht i gatuar ose në formën e lëngut. Tretje më e mirë, panxari është i pasur me fiber, një racion panxar ofron 3.8 gram fiber ose 15% të dozës të rekomanduar ditore. Fibra është mrekulueshme për sistemin tretës gjumë më i mirë. Për bërstit aktiv të panxarit, për shumë funksionet të trurit për fshirë, të nëzënit, kujtesën. Transmentimin e impulseve nervore dhe zbutin e inflamacionit kronik, për më te për këto substanca aktive janë do me thënëse për përmjërstimin e cilësti së gjumit. Kujdes, lëngu i panxarit është shumë i fuqishëm dhe nëse e të proni, mund të shkaktoj kaos në sistemin tretës. Konsumimi të pruar i lëngu të panxarit shkakton akumulimin e metaleve si hekuri, magnezi dhe fosfori në mëlqi. Shërru panxari, si ta përgatisni dhe për qfar për doret, kujlat shtëpijak përgatite duke përzdir panxarin me sheqerin ose mjaltin. Receta mund të plotëstojt edhe nga përbërës të tjerë si gjengjefili, limoni dhe erzat. Por për qëfar mund të përdoret kë shurup? Kol, shurup i panxarit bestohet se funksionon si ilat shtëpijak për kolën për shkak të vetive të ti anti-inflamatore. Si do qoftë është rëndëstishme të mba një mëndë se kolitja nuk është një problemi cili mund të zgjidhet vetë është një simptom dhe mund të jetë një shenjë e disa problemeve shëndetësore përfshirë dhe ato më serioze. Gripi Me qënës të kolitja mund të shihet në një rast gripi, dikush mund të ketë ide në përdorimit të shurupit të panjarit për të marrë me gjëndjen. Si do qovë, duhet të keni në mëndjes se gripi është një infekcion viral për të cilin nuk ka kurë duhet të prisni që kursi i ti të përfundoj për të hequr qafe atë. Anemia Panxari është një nga ushimet kryesore të pasura me hekur. Kjo është edhe arsyeja pse disa njerëz besojnë se përdorimi i shurupit mund të jetë i dobishëm në lidhje me sëmundjen. Pneumoni. Kolla është pjesë e listës së simptomave të pneumonisë, kështu që ndoshta kjo është arsyeja pse disa njerëz Shëqërojnë përdorimin e shërupit të panxarit me sëmundjen. Si doqovë duhet të theksojmë se pneumonia është një sëmundje serioze e cila mund të kurohet vetëm në shtëpi. Receta e thjeshtë e shërupit të panxarit. Për bërë si një panxar, 2 lukë sheqer ose mjaltë. Pritë një panxarët në feta dhe përzjeni me sheqerin. Idhe një përzdjeri në një enqel që dhe ka lëreni të pushoj për 24 orë, pas kësaj kohën da një lëngu në kryuar, hidheni në njën tjetër qelqit të sterilizuar dhe mbulojeni, si të marim shurupin e panjarit. Për rastet e kolos duhet të konsumoni 2 luk shurup panjar 3 her në dit, për fëmijët kjo dos duhet që të përgjysmohet. Lëngu i panjarit të shpia magjike cila shëron disa së mundje redukton problemet me zemrën. Panxhari rekomandohet të përdoret nga njerëzit që kanë probleme me zemrën ose mund të jenë në rrezik, duke qenë se kjo perime është shumë e mirë në uljen e inflamacionit. Lufton radikalet e lira. Panxhari përmban antioksidant që neutralizojnë efektet e dëmshme të radikaleve të lira, të cilat çojnë në zhvillimin e kancerit balancon tensionin e gjakut Njërëzit që kanë tension të lartë të gjakut të rekomandohet që të pinë dy gota lëngë panxari në ditë Kjo mundësohet nga nitrate që përmban kjo bimë Ndihmon me tretjen Lëngu i panxari të ndihmon të tretni disa ushqime si dhe stimulon në reksin të njërëzit e sëmur Gadalson procesin e plakjes nuk po flastin vetëm për lëkurën, por edhe për organe dhe trupi në përgjisti. Lëngu i panxari ndihmon në zhvillimin e trurit, a i shëron gjithashtu plagët më shpejt dhe nga dalson formimin e rudhave të parakoshme. Trajton anemin, kjo mundëstohet falë për mbatjes acidit folik dhe hekurit. Kur gatuhet, panxari humbe disa vlera ushqyëshe shumë të rëndësishme, ndërsa kure konsumoni stilën kjo do të merni vitamina A, B dhe C, acid folik, antioksiduese, aminoacide, minerale si kalcium, magnez, hekur kalium dhe sodium, fiber, uj, karbohidrate dhe sheqer natural. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo ditë kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona nësë i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë videon në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.